Dhe diskutohet për çështje të tjera të rendit ditës. Kolegun Ernest Koçi e kam në komunikim të drejtë për drejtë nga mbjellët e shtëpisë futbollit aty ku do të mbahet asambleja e FSHF-s. Ernest, mirëmëngjesit, përshëndes. Çfarë mund na përcjellë, çfarë do të ndodhë gjatë ditës së sotme dhe çfarë situate kemi deri më tani? Andi, përshëndetje e para, prej orës në 09:15 këtu në ambientet e Federatës Shqiptare të Futbollit, kanë nisur të vinë delegatet e cilët janë me të drejtë vote dhe janë delegatet e cilët u zgjodhën nga zgjedhjet e shoqatave rajonale të futbollit për qenë pjesë a kësaj asamblee të zakonshme zgjedhore të Federatës Shqiptare të Futbollit që nis ose është duke nisur tashmë pra në orën 10. Është një asamblee e cila pritet që të kishte edhe zgjedhjet të përfshira në rendin e ditës edhe zgjedhjet për president, por siç vetë Duka ka njoftuar, pritet që ato të shtyhen, ai do të propozojë shtyrjen e tyre, ndërsa nuk pritet të ketë surpriza dhe ato do të shtyhen. Gjithsesi, prej pak momentesh kanë bërritur shumë edhe prej presidentëve të klubeve të superiores, të cilët janë përgjigjur kësaj thirrje për qenë pjesë në këtë asamble që duhet theksuar se është cilësuar jo ligjore për shkak të një vendimi të qytetit të Tiranës, të cilën nuk e quan këtë asamble pra deri në momentin që të ketë një vendim të formës së prerë në lidhje me manipulimet e pretenduara për zgjedhjet në shoqatat rajonale të futbollit. Gjithsesi, kjo asamble tashmë është fakt pavarësisht këtyre pretendimeve dhe besoj se mund ketë nisur prej orës 10 ku duhet theksuar se dy kandidatët për president përveç Armand Dukës, që tashmë është i pezulluar si Dritan Shako Hoxha, por edhe kandidati tjetër Sulejman Starova, nuk janë prezent në këtë asamble të përgjithshme të zakonshme. Unë kam kontaktuar me kandidatin Shako Hoxha, i cili më ka deklaruar që nuk mund të marrë pjesë në një asamble e cila është e paligjshme me vendim të gjykatës dhe ka thënë se këtë kohë do ta shfrytëzoj për të bërë edhe më shumë fushat në momentin kur mund të jenë edhe zgjedhjet e ligjshme. Njëjtë edhe kandidati i kryetari i shoqatës rajonale të futbollit në Tiranë, zoti Prodani, më ka konfirmuar që nuk do të jetë prezent në këtë asamble zgjedhore, duke thënë se njëjtën gjë si Shako Hoxha, që është një asamble jo e ligjshme. Të dy këta zyrtar, le të themi tashmë, siç është Prodani, kryetari i shoqatës me vendim gjykate, por edhe Shako Hoxha, shprehen se do të marrin kohë për të deri në momentin kur do të jetë data e re e zgjedhjeve në FSHF. Duhet theksuar se mandati, edhe pse i pezulluar i Armand Dukës, është i vlefshëm deri në muajin qershor, kur brenda këtij afati pritet që edhe zhvillohen zgjedhjet, por ndërkohë fillimisht duhet pritur vendimi i gjykatës. Mirë, faleminderit Ernest. Faleminderit. Ende nuk ka nisur asambleja e Federatës Shqiptare të Futbollit, me vendim gjykate nuk duhet zhvillohej, sepse marrin pjesë edhe delegat pra nga shoqatat rajonale që janë edhe çështjet në sistemin gjyqësor pra pas denoncimeve në prokuri, por do të kemi mundësi që të ndjekim eksaktësisht atë se çfarë do të ndodhë. Ne kemi rritur në fund të kësaj hapësire të lajmeve shkurt. Vizitoni faqen tonë zyrtare në internet shqiptare.com për të informuar mbi gjithçka. Përpara se të rikthehemi në rrezë diellin, ndjekim parashikimin e motit.